Çfarë ka ndodhur, Jetmir Salaj në zi, hum personin e afërt. Zoti merë pran vetës gjithmonë më të mirët, kështu shkruan Jetmir Salaj në Instastory, bashkan gjitur me një foto me disa qërinj. Kjo është fotoja tipike kur një person dahet nga jeta, ndaj dyshimet janë se Jetmiri mund të ketë humbur një person të afërm. Mirë po Jetmiri nuk e ka zbuluar identitetin e personit që është ndarë nga jeta. Kujtojmë se prej javësh Jetmiri u largua nga shtëpia e Big Brother VIP Albania. Gjatë primit ai u përfshi në debate të shumta me banorët dhe Ledionin dhe më në fund mori vendimin e papritur teksa u largua prej formatit. Pasi u largua ish banori u shpres se sipas tij i është mohuar një drejtë eksistenciale që ai të vendos vetë se si do të luaj lojën në shtëpi.